tregon që ishte i trëmur. Pra, ka një gjë në krahasim me ndryshimin e Berishën ai. E ka provuar një herë gjë që Berisha s'ka provuar asnjëherë. Berisha gjithmonë ka është mbështetur në figurën e tij, në frikën që kishin edhe prokurorët, edhe gjykatësit të merreshin me të. Dhe ja, ka dal. Tani po e shikon për herë para i që... Demalia, Demalia, të lutem... Me drejtësi, me një drejtësi që fiton 15-0, sepse e kontrolon Demalia. Berisha. Një mra, ore, e ndimoj Berisha, por e din gjitha të. Po pra? Ja, për më tojë është gjithë Berisha. Demalia. Balafakimi me drejtësin është kur bëhet drejtësi, zotë. Demalia, jeni dhe jurist. Nuk po më lë kohë të pyes, të të pyes ty, se duat të të bëj pyetje konkrete. Është Rim Berisha? Ja. Ja. Berisha është fërkacaku më i madh. Sepse Trimi nuk është bën ato që bën Berisha. Trimi është gjë tjetër. Pra, Berisha, sidomos njerëzit që janë involvuar në krim, janë njerëzit që rrojnë me hije. Dhe Berisha është i tillë. Dhe kushdo sot nga administrata nga gjithë administratat e këtyre 30 vjetë, normalisht unë e kuptoj që është e pamundur, po normalisht aty duhet hysh me pluk. Çka kanë bërë ministra, zëvëndsministra, kryetar institucionës, ke ku ta diun, do më thënë, shifin i pasorit zëtëri, unë di një njëri, nuk pa e përmënd se eve e njofë drejqin, kryetar lagje, do më si quen këto, major të lagjes, ama, si quen, kryetar i bashkisë, janë dhe kryetar të lagje. Okej, okay, njësive administrative. Pa, a i sot ka bërë një vilë mërzëtrimi disë Tiranës që mund të kushtoj $1 million. Djali me Range Rover, vetë me Range Rover. Po prit më, po prit më. Po zotin, Tlosi vetë ka një shtitë madhe në Petrelë si të kështjelë. Okej. Okay. Sa tha? Do më shpjegosh për Berishën edhe një herë. Mendon që do t'i bindet... Janë fakte, më janë fakte, këto janë fakte që duken. Pra, nuk ke nevojë. Po, e hedhë poshtë, po. Dume të pyt për Berishën, jo për kryetarin e njësisë administrative. Dume të pyt për Berishën, Berisha. Për Berishën. A shtrim, a do paraqitet para drejtësisë, se e ke dhe nga zona jote, burr. Prandaj po të pyt. Po jo më jo se s'ka punë zone këtu. Ka zona ime, ka njërës zotnije, ke njërës që janë patriote, ke njërës qytetarë, po të njëmet për menemra. Okay, ti... Se edhe kjo puna zonave e keni botë të rëpojën si kuro Pekini. Te, unë e kam bo dhe i shkrim. Se kena bo në e ka bo Berisha. Po... Njerëzit që duhet u rej më shumë Berishën janë tërpojësit, sepse tërpojanët i ka shkatru Berisha me figurën e ti. E më mirë, ja thonë Blonjadët... Ashtë bërë një rejtje e madhe në... Demalia, Blonjadët thonë, gjdo fisë e ka një pisë. Kështu që mos... Po jo, pra, po nuk është problemit, gjykojmë këtë më njërë, se është nga... Letjetë baba im funja funit. Ore, një me... E shiko, ishte batuta jo që tha se... Por, pyetja në qëllimin e saj e shumë serioze. Jo, mendon... fakt e sot, e pe qarë tha sot, tha që unë, tha do t'i përgjigjen. Pra, a i është vunë të rëkënç. A i e din shumë mirë që a i nuk kam bështetje më. Ti shifet nga te 11 vjetorin që u bë dje, dita e pshuralizmit Shqipërisë. Qifet, sa vetë kishte. Do me dhe ishim 10 sa raket 90-ës, ishtë pion sigurimi, që i kjetë, ishtë antartë partijë, sa shumë bo pluralizmi Shqipëri. Edhe ishim ledhë aty, do me dhe aji nuk kam shtetje mo, aji nuk më ledhë do të mo lagjen e vetë. Ate, palatin e vetë. Nuk ishko mo njëri, është i diskreditum, komplet. Por aji si ajo mushka që njullë kam, dhe në atë demagogjine vetë, në atë vetë natyren e ti, që është bulli, mendon se do të ndezi. Nuk ndezë më. Nuk mendon, a i një mirë situatë në vetë. A i të që është si a i mbyturi që nuk di që atë bojë, është e ka të gjartë. Kjo pra është problemi, jo se... Po, dhe delë të është si a i dhe thotë, jo po këte, jo patë, kjo akuzë, po jo përsoris, akuza e klubit partizanit është asë gjë para gjithë akuzave që ka Berisha në kjose të t'ingre. Janë plotësisht dakord me ju për këtë. Asë gjë nuk është. Janë vra 4 vetë bulevard zotëri. Dhe është krenuar për këtë. Do vritë që më shumë, thotë, dhe ramën, po të... është krenuar për këtë. I kanë dohtë Gërdeci. I kanë dohtë Nosështata. I kanë dohtë piramidat.